Vjetë të vije të luhet arma. Ej, Shta shakret të thjesht. për Si janë zotin. shtë bon që shtë gjana. Dhe luhet arma kesh farë. Për kokë trëbër, dhe qohen njerëzër. Dhe qohen kushënit kushënivër. Kushënit. Për zotën sa Edi Rama më kot, i kam bo thirrje Edi Ramës para 2 vjetër. Fut ju, fut No, no, liq, me fut njerëz lutem, në burg. mos e përmend zotëri Ramën, don't mention Mr. Rama, bro. Nuk ka Mr. ndonjë faj Rama, Mr. sorry Rama. bro. Mr. Rama, sorry bro, but make something. Rob problema. Për sharje më live, futi në burger. Futi 2-3 vete e maro punë. Shpoto edhe popullin shqiptar. Po Po na Jimmy, duket prit, vetja- ti e thua këtë gjë se je në Dubai tani, Alex. Jo për zotën ja kam bo thirrje Edi Ramës para se me notë Ah, shtë plumë më ty jo shok. Ah, okay. Erdhi dita, dhe luhet. Bro, po mirë, e, dëgjo se e di që po më ndjekni juve që provuat më vrisnit mbra, sonte në mëngjes, sot në mëngjes. Po mirë me 3 armë gjuhet e 6 e me pluma. Po qa doni që provuat më fernit e nga byfar? Unë në mes më ferët. Po ajo goca që foshte, kemi ardhë me të vra ty ne. Shështë po më komenton dhe Fire këtu mu. O Fire, rri mirë pse. Për zotin, mos më ndaj dal jashtë vete se. Ej. Për zotin o Fire. Rri mirë. Rri mirë. Më moderator, bllokomani çik këtë Fire. I kanë dhe, do pak fanti, do rëndësi se. Amarildo, të lumshin duart, rë. Valla, pa dhe luhet armë. 12.000 veta, bëni follow Alex Vicious, please. Follow my friend Alex Vicious, cause he's gonna send me 2 lions for this. Nuk ishe poshtë. Kua? Po baba këto, 100%, o, jo për një me. RP, që kemi u ba, vlla? Hey, Hey, what is it good for? Absolutely nothing. Who? Ta hami, Ha! Hey! What is it good for? Absolutely nothing. Who? Ha! No way, man. Waga gush, Gurzon, Udhagos, Urzi, Janin, Godison, Brad, Niket, Flamuri Shqiptar, Bruno Bro, Lor, Bledi, I have User. 12,000 people, kam 12.000 veta në live. Vetëm me like unë vete 30.000 pika njerëz, fitojnë 100 euro. Kam 600 veta në live. Shkelni ekranin, double tap the screen, come on guys, Bro, support bani me. tap tap, po burra. E një njerëz a na kanë Ose futur po robot. s'bët tap tap, bëni follow të Alex Visho. Tap, A jeni tap. njerëz, mo? Bani Tap, tap tap, tap në herë apo ta fiki live-in rëp se. Jo, jo, mos i Alex. Ej, Po kush? po sa klikime kishte, Hajde. sa klikime kishte marrë jeta shqef të Instagramit, s'kishte asnjë post e tyre, s'kishte kap 20.000 likes brenda 2 orë. Po a gosh, gjithashtu të gas, të zio. Po njerëz, e What tregova dorën, zorurime? Nivelin zio. e tregova dorën 10 herë. Tregoj edhe herë, tregoj. Herë fundit, come on guys. Yes! RSK Lyrics. Kjo është plumi i parë që provojmë gjuanin gjoks. Aga, This is the first bullet, plumi i dytë që provojmë gjuanin fytyrë. Këtu mbrojta me mikroval, po imagjinoj ishin habitet zio kishte vry mikrovali vëlla. Today. Po plumi A, ku mos trego meti se te ma ky? mbyllim, faleminderit. Klod, faleminderit kushu. Te ky këtu ku meti plumi? Bro, zio, man, problemi është që provojmë fenin, Ua, byfen, bën mezi, ro. Më të shkuan me fik në mezi. Ore, po pse ju keni lujt me dorë o gush? Ha? Ju lujtët me dorë? Qysh? U gjujtët në grushta? Qa po thuhet zio, man, ata më mënyra që po gjunin, po gjunin drejt për drejt në gjokse fytyrë, vëlla. E di qa fan ata shefat, më mënyra që ishte treguar ai që shkafte i shpejt në lëvizje, të ka shpëtuar jetën, të kishe ngrirë do ishe vdekur, tha. Se vajta unë i ka u fsheva, andej mbrapa që t'isha afër, që t'i kapja, se ishte hapësirë, në hapësirë më kishin mbyt zio. Kur vajta në ngushticë unë aty i kapa. Janë arrestu ato, a? Aty fillova zanatin e vjetër, unë, a kupton lojë e vjetër që qysh lozja. Se isha në vend ambient të ngushtë, ambient të ngushtë lëvizja unë, bëja ato të mia. Snipe guys, snipe, come on. Glove snipe, dorez snipe. Dorez snipe çuna, come on, gjithë bashkë, gjithë bashkë, dorezën snipe. Dorez snipe. Guys, bëni follow në Instagram. Follow me on Instagram. Come on guys, man. Everyone snipe. Yes. Snipe, What's snipe. up? Come on, snipe. Po, ej, juve nga Aleksi që po gjuni, dili një herë këtej nga unë gjuni të herë tresh. O Alex, ti e ke radhën të ti, e di o vllaj. Oj, guys, come on, snipe, 5 sekonda. E di o vllaj. RKS Lyrics. Nuk valam dorë me rëp shtëpia. Kërkujën s'valam dorë, se e kam frikë se po më presin, po më rrujnë. Kesh, e më presin. Unë muar mu. Për zotin rëp, e di qa? Po ja them me sinqeritet. Juve ju lef qenë i shtrirë. Jeni nice, bro. Unë duhet me dal ditë për ditë me thënë no way, man. Guys, I need two lions. Më duhen two lion snipes. I need two lion snipes, guys. No, Let me get two lions. Unë s'kam shaka, One unë s'kam glove. ofenduka. Or throw me a booster times three Nuk ofendoj booster, kanë se one s'ma ma lion. bytha. Let me take his Po, kush më 32 ofendon, i wins, ofendoj. please, man. Kur ma Yes, di shpirtin lutem. majtë, ofendoj. Let me get his Kush më ofendon. 32 win streak. Ajo, moderators, bëni pak blok ati që do fun. Let me take that 32 win streak, come on. Moderator, bëni çik blok. Do të nisa nga Dubai. Dhe sa ke vërtet në Glove and Shqipëri? snipe, please. Throw me a booster. Si the vlo? Dhe sa ke mënet në Shqipëri? Apo e, njerëz, lëreni mos i bëni blok. Do rinja, 3 muaj do rirë. Mos i bëni blok, lëre të shikojnë, mos i bë blok. Vetëm ata që shajnë shumë bëj blok, njerëz. Moderator. Just the ones that swear a lot, block them. Guys, man, është e 34 fitore, bro. A do e marrim një lojë? Me the ghost. O kuqeze. Big. Guest. Op Talha. Bro. Alex. Landa. Rasti sot, njerëz. Dale. Lyrics, faleminderit vllashko. Te rasti sot erdhën 8 veta me një gocë. Ajo goca donte me u bë no way man innit. Këta me armë ishin kështu, piu piu. Njëri mbante armën, mbante ato loqet me gjuajt. Kurse unë bëja kështu, i shmangja. E pastaj kur më kapën Loser, ka plumat, zemër. ndjeva plumat e bëra. E fillova. No way, man. Leo. Ma bje Red Bull, Bob. Njerëz, hajtë fitoj një loj, bro. Leo, qa bën, go? Gucci, a je mirë? Mirë, vlla, jam si ai i Matrixit, vlla. Qa? Hajde pak bën muhabet me Gucci, se fik. Mush më. A los PlayStation e Leo? You have a PlayStation? Po, po. Ke PlayStation? Yes, I have. You have PlayStation 5? Yes. Okay, you play Dragon Ball Z. Dragon Balls. I watch the anime, but right now I don't have the PlayStation in Dubai, but I have it in Albania. Okay, which game you play? Dragon Ball Z or Street Fighter? I play every game, bro. FC. All right. So you know how you know Goku. What does Goku do? Yeah, I know. Okay, stand up. Do it with me same time. Come. Jo, oh, Gucci, jo. Stand up. Come on, man. Come on, bro. Let's do it, man. Jo, Get up, man. Come on, Jo, yeah, stand come up. Come on. I'll see you when Goku. Ai Yeah, pa come bëjmë on. bashkë. Okay. Ka, Kamehameha. na bune meme. Come on, bro. Ose, apo, hy kush e bën këta? Si e ka emrin ky që bën Hajdukën? Hajdukën! Ha? Se dikën. Ryu nga Street Fighter. Aha, Street Fighter. I don't know that game. Come on. Ah, ti isha ve njeri i ri e vlla për zotin. Në katin e pestë në pallate e çoja në balkon vlla. We saying you like Dubai more than Albania? Qa? You like Dubai more than Albania? Guys, let me get a snipe. Yeah. You got any girlfriends? We don't talk about that. Mashallah, bro, i si sa i zgjur është, nuk flasim për ato gjëra, po. Po, më ndjesh, bro. Kur të shi, bro, we don't kiss and tell. We don't, nuk puthim e tregojmë. I rritë zotin, nuk është rast. Ja ke mësuar Alex, apo e kam mësuar vetë? Çfarë? Që nuk puthim e tregojmë shoqe. Për zotin jo, unë si mësoj kur gjatë. Po e maj mas veti, me shoqni e kështu, e maj mas veti. Ha. S'kam, thy Bertit marrë. Iku Berti. S'ka gjo. A shkoj unë? Shko mërtë. Oh! Një mërë bab, një. Stu, se marrë vetë mërë. I don't know, man. Nuk kam qef të flas shumë gjëra private në TikTok. Se secili ka jetën private në TikTok, guys. Secili ka jetën private jashtë TikTokut. Come on, man. Alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Guys, hajt ja marrim 33 fitoren. Let's take the 33 wins. Please, njerëz, njerëz, më bëni follow në Instagram, please. I need some friends. Follow me on Instagram. I'm in need of some good friends. Më kishin nxjerrë lajmet e Anglisë e zua, Alex. Bombe? Edhe në lajmet e Amerikës po thonë. Guys, let me get some followers and one snipe, glove and snipe. Come on, man, it's one snipe. One lion wins the game. Po, më kanë nxjerrë lajmet e Anglisë e lajmet e Amerikës. Edhe te BBC News. This is ridiculous. Po zonë. Po bret këtë rëzë. Talha, Niki. Si s'fituam një lojë, rëtë. Po zonë. Besoj që do të fitosh një lojë. Po hajde. Kush e ka radhën tash? Yes! Yes! Oh, man. Yes! Oh, man. Ikën 34 fitoret, zio. Finito! Akoma s'ka maru loja për kush, pse kësa? Shtu e keni problemin ju, o lumë? Bro, Shtu e keni problemin ju, se bani dasëm. Done! Para, as dhëndër, as nusë, as kërkun. Bani dasëm vetëm, shtu a problemi. Listen! Khalas! Finish! Wait, wait. No way, man! Let's go, për tre njerëz, times three. Times three. Oh yeah, man! Oh, no, no, man. Oh yeah, No, yeah, no, oh, James Bond. No, man. Come on, guys. Bonus mission. He is the king of TikTok, guys. You have to give him that. Është mbreti i lojërave TikTokut. bro. But, Mbreti jam sonte do ja këto. marrim ato 34 fitore. E do pun puna, o plak. Po që mi do pun puna, ishte ditëlindja, me gjuetën 8 veta me një gocë. Po kur më dolën kështu? Aj, let's go, let's go. Je mërë 800 veta, me bo si me ardhë kush me armë, vje vetëm u kush, mërë punë. Tregojmë video, nxjerr tre armë ishin në dorë. But listen, like and share, guys. Come on, snipe, snipe. O bano, u anonim, trytë zoti. Like and share, like and share. Pyet Dajën e zio, Daja ishte aty. Daja është në Itali, e plak. Pyet Dajën, për zotin ishte Daja. Me ka ishe? Pyet Dajën, o vëlla. Fol me Dajën, shkruajt merr Dajën tani në telefon. Alright guys, let's take the 33, 34 wins. Ka qanë me ty? Tre armë, vëlla. Pyet Dajën, ishte me mua Daja, vëlla. A ka qanë me ty? Për zotin ishte Daja me mua, merre Dajën në telefon. Guys, let's go. Come on. Snipe. O zonë! Snipe, snipe. O bano! Times three njerëz, times three, për tre snipe. Për tre njerëz, it's on What's times up? three. Let's get a snipe. It's on times three, guys. Let me get one snipe, man. James. O zonë. Yes, bro. Yes. Yes, let's go. Flipping heck. O zonë. 5100 shpërndarje njerëz, hajde vemi për 10.000. Rob të mbyllën një live me 15.000 veta zio. Pse? Bën raport direkt e mbyllën. Rob shqyqyr si ke shpëtu në rogosh, më fol drejtën. Bro, come on man, jemi musliman vlla. Nuk e kemi frikë atë gjë që na ndodh. We're Muslims bro. We don't fear that, nuk e kemi merak atë gjë. Let's go guys man, like and share everyone. Të gjithë bashkë vlla, like and share. Like and share guys. Faleminderit. Guys, let's take this 34 wins. 34 wins, let's take it. Dale të ulem qikro, se kam tërë ditën. Ama nuk ulem dot, bro. Po më therën nga mbrapa nga kurrizi, bro. As nuk ulem dot. Ora e tu tall? Për zotin e ziu. Më therën dorë. Snipe, snipe, një luan edhe një mace fiton lojën. Një luan e dy mace fiton lojën. Bro, si s'po i marr këto fitore tonë? Goxha, Bano, o Dagëso, Pars, o Talha, o James. 58 pikë, 58 mijë. E 5, 5, 63 mijë llogaria s'del kërkune. S'ka ditë ma bo llogari mirë. Një luan e dy mace më qonin direkt. Një luan e dy mace, po? Pa të thashëm, një luan e dy mace. Nëse tek univers. Love you, boy. Love you. Guys, ka 35 fitore njerëz. Hajt ja marrim fitore. Let's take his wins. Yes. Yes. Alan Loft. Oh man. Alan Loft, thank you guys. What's up? Bro, catch me on the times free, please, Alan Loft. Alan Loft, catch me on the times free. Times free. Alan Loft, please. Snipe on the times free. Come on, guys. Wërdzon djali, o çuna. Snipe në times free. Po Justin. Ale. Ma, s'tani në rrezik. Ikën 35 fitore, bro. 35 wins, done. E di qa më fa? Po lexoja qysh ti hiqja dhimbjen e zio. Po lexoja se futem ndonjëherë në internet e shikoj qysh të heq dhimbjet tani. Më fa gjen ndonjë shoqe me puf, është numër 1 me 1 paracetamol me puf goc. Thash me vete ku do gjej unë goc me puf, bro. Si me puf, ha? Me puf në një shoqe fan e të heq dhimbjen 1 me 1. What? I was like, where am I gonna get a goc me puf, fam? They're like, big man thing, you got a puf a goc, fam. Guys, come on, like and share. Hajt ja marrim 35 fitoret. Let's take the O gush, first. s'ke kap ne, pa s'ke kap ne dashur o gush të këtë fundit, ha? No, bro, man. Më ka shkryt njëna për ty për me kanë lidhje dhe, po dhe lidhje serioze. Yes, mos më përmendni Giovanën, unë e respektova Giovanën se mendova ishte gocë e mirë, po. Ajo doli jashtë vetes, po pa. Për zotën nuk ka gjithë gocë e keqe. Nuk fash në një Nëse gjë. një banë shumë, po, nështë edhe çështje momenti. O guq, duhet Ajo mi hap nuk krahun vetë një një për tjetër, famë. o guq. Po jo me më thirr ashtu o vëlla, me më thirr O guq, për duhet famë. me hap, duhet me hap. Një një tjetër, duhet me hap pak rrugën, se ne jena gjak në zaj. Na, nejse, unë blok i kam bërë, s'kam pse të mirë më. Let's go guys, like and share, like and share. I need the glove, I need the glove guys. Po shka dërës të këne o quna? Ki që janë gocë e mirë, po. E di kush është goca më e mirë në këta këto influencerat? Serena Sula, rëp. Gocë e vujtu, gocë me halle. O zonë 20 sekundësh. Do reze snipe njerëz. Ha, mërë zonë. Asko, ha, më qa pone, mirë. E, po, s'ke gjitha si fejmën, se këtu shkrynë du, Gucci është i. O goca, pa dili shkru një nej, qa ke, qa keni ju? Goca, bëni në një snipe t'ja marrë këto 35 fitore, bëhemi shok e shoqe. Po të një snipe, më rapa në shif në të qa bërë. Come on, man. I need one snipe. One snipe to win this game. Love, Nuk me love. këti se pas e marrë vesh ala, nuk jena në Angli, më kratë Angli, se jena në Shqipni. Ne duhet me bo snipe ke gocat, jo gocat ke ne. What? Ne duhet me bo snipe ke gocat. Me No way, man. Yes, way, man. Na, s'është dashuria e gjavlla. Ah, është dashuri kënej, po fix. What you mean? Unë vetëm të vetet ha një kasat. Po imagjino sa dola nga spitali vajtat e blerta në firë, direkt kasata, ato hapën sytë kështu, ç'ne ky direkt e kasatat. Bleta në firë keni kasatat më të mira. Let's go, guys. I need this glove and a snipe. Glove and a snipe. Dorez snipe. Let's go, let's go, let's go. Glove snipe. Oh, Alex is getting nervous, guys. He's getting nervous. He's biting. Shkërë po kafshon buzën. Ay, guys, glove snipe, snipe, snipe. Come on, please. Snipe, snipe. 35 wins. Po të Yes, thonë, o, come çuna, on, mos e don't lini let him për go, please. Yes, snipe, please, snipe, snipe, snipe. Hidhi dorës One tjetër, lion, dorës një tjetër, luan. dorës tjetër. Gjuni, Dorës yes, come on. tjetër. Gjithë nga pak, gjuni. Gjuni, please, man. Please, bro, come on. Come on, please. 3 BB, faleminderit. Një snipe. Një snipe. Oh! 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 O, zor, o lartë. Oh, man. O, zor. Oh my God. Oh, O, lart. zoti. E, oh, sa me fat që je Alex Visho. Oh my God, guys, so close. AI Sorabi. Alan Loft Conversation, Lippy, O Ale, o Justin, o Brad, o lartë. Brila, Bila, Ezo's World, o Sha, Niket. Jetë mirë, Alan Po. Loft. Oh, sa me fat që je Alex Visho. E ka gjujt larti më fund 499 pikë. Dorën vetëm më kam ferë pak të dora, da se më ferë me fik. Po e nejse njerëz, po juve dora që nes ju punon me sa likes? Why is you lot's hands not working with likes? Shpëtim dore, shpëtim atentati. I kape zi o 5000 followers vetëm në këtë lojë që kemi bërë. Ishe me 8000. 5000 euro të kush. Come on, bro. Kuksi me firin vllas, duhet ndahemi, duhet rrim bashkë gjithmonë. Rob ti, unë nuk Po ato ndam me 36 fitore kam për t'i marrë Alex Bish. Për zotin, I'm gonna take them 36 wins, bro. 8000 veta vetëm me like, se di si eci më, bro. Kur ta fikim, e fikim direkt dalim fiber, bro, bëjmë një 2-3 lojra. Edhe njerëz, një gjë ja u konfirmoj, shikojeni, mua pagesat, a lejoj me tregu pagesat e Fiberit? Lejohet, s'po më minja se s'lejohet. Pagesat në Fiber vinë direkt, vlla, nuk ka asnjë lloj probleme me pagesat në Fiber. O bro, vetëm me ferën çik te dora, më ndasi. Qia rob sa versione ke dhënë deri tash o kuq. Një version, bro. I swear to you, bro. Okej. You know what? Ve- Ai që po më nguc tani ke për t'i hum 36 fitoret. Mbaj mend. Njerëz, bonus mission për 50 sekonda. 50 seconds. Who has the glove? Kush ka 50 dorë? seconds, guys. Aman. 50 seconds bonus mission. Honor. 50 sekondë, shikoj, guys, he's getting nervous. He's, është mbreti TikTokut, po 36 fitore do i marrim. Po bad boy, në 30 sekondë për 3 kam vlla. Okay guys, 30 seconds të 30 sekonda, throw me a glove. Me hivni një dorez i lutem. Jo vlla fare man. Vetëm gërvishje. Guys, I need a glove, glove and snipe. Dorez snipe at 30 seconds. Lesh Luiz, Luiziana, 3BB, Moderator 007, Kusho, Fioraku, Vait, Senad, Kastrati, faleminderit njerëz. Risi, Jozi Roku, Albane, Komandant, Kastrati, faleminderit vlla. 5 shtata. Okej, Dorez snipe, glove snipe, glove snipe. Dorez snipe, glove snipe. Glove snipe, come on. Faleminderit për 2.2 milion likes. Glove and snipe, guys. Të tërë like, të tërë presni like, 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 gjithë like, gjithë like. Easy, thank you, bro. Let's go. Ezo's World, thank you. Snipe, snipe, snipe. Ale.